Mirëmëngjes, përshëndetje gjithë teleshikuesve nga Un Handicap. Ju mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion. Mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi i Ditës dhe ju. Do të kemi mundësi që së parë jemi së bashku me titë kryesor të gazetave për sot, çfarë shkruhet në të gjitha përditshme që kanë mbritur në redaksi në numrin e kësaj të martë për datën 5 prill të vitit 2022. Dhe më pas do të kemi mundësi që të komunikojnë se takonet e temës së ditës. Ne nisim pasqyrë në shtypit me gazetën Panorama. Do të jemi me zhvillimin kryesor, titullin kryesor së pari dhe më pas gjitha zhvillimet e tjera që pasqyrohen pra në faqen e parë. Tokat me ligjin 7501, dokumentet që duhen për të marrë tapin. Ligji i ri zbardhen 3 dokumentet që nevojiten për të kaluar truallin në pronësi, cilat janë kriteret dhe familjet që përfitojnë. Gjitha këto detaje vi në faqen 13 në brendësit gazetës Panorama. Kalojmë në zhvillimet politike. Ikin krerët e degve, zbulohen vendimet e Kongresit Partisë Socialiste, ndryshohen statuti, stema, flamuri dhe simbolet e vjetra. Riorganizim total në praktikë zgjedhjeve të vitit 2023, zbardhen propozimet për Kongresin e 9 prillit. Donte Helmonte Enverin, akuzat për fishiret e shehun, dëshmitari, si regjistruam videon për puçin e Mehmetit. Flet për herë të parë operatori që përgatiti materialin e sigurimit kundër ish kryeministrit, xhirimet i çonim në zyrën e Hekurani sajt. Në foto janë Enver Hoxha dhe Mehmet Shehu, po ashtu pra fiqiret e Shehu e Beqir Balluku dhe fiqiret e Shehu në gjysh. Kjo rubrik dosier shoqërohet pra edhe me disa foto, por edhe një sër materialesh. Intervista zgjedhje e presidentit Luciano Boci në negociata me kusht, pra një intervist me deputetin e Partisë Demokratike. Ekzekutimi borgji 1 milion dolar zbardhe dëshmi e vëllajt të Ilyaz Çalit. Nehat Kulla si shpëtoi nga rëmbimi 33 vjeçari se përmendi generalin. Libri ambasadorit, heronjt dhe krimet e Stalinit, pse diktatori i trembej famës së komandantit Zhukov, nga Bashkim Zeneli. Shkurtimisht së fundmi dhe me dy opinionet e analizat e ditës sotme, të plota keni mundësi të lexoni në Brëndsi, nga Samire Pishti, evolucioni i një enigme. Dhe opinioni radhës nga Ndue Dedaj, tranzicion që vetëm riciklohet. Këtu ishim dita zhvillime dhe materialet e gazetës Panorama. Kaloj me gazetën Tema. Votën kryesore të gazetës Tema në numrin e kësaj të martë janë Ilir Meta e Sali Berisha, si shohim në këto momente në ekran. Pse Berisha kërkon një Meta numër 2, presidenca si bunker, pra pse Berisha kërkon një Meta numër 2. Për zgjedhjen e presidentit do të kemi mundësi të diskutojmë edhe më vonë si temë dite, do të jetë apo një president konsensual, kush do të jetë sipas jush, dhe diskutimi më i gjerë patjetër. Çifti nga Elbasani ndahet 2 muaj pas dasmës, i riu i kthen kameramanit kasetën, më jep lekët se më iku gruaja, s'kam çfarë dua më. Divorci është një fenomen që po vrapet ndjeshëm gjatë viteve të fundit. Në Shqipëri, ku sipas Instat, 1 në 4 çifte përfundojnë të ndarë pasi janë martuar. Por ky iri nga Elbasani ka vajtur kameramanit, i ka dhënë kasetën dhe thotë mje parat se s'ka çfarë më duhet më. I penduar i Spakut i rëfeu Adriatik Lallës krimet e vjetra, mes të cilave edhe vrasje ish krye prokurori e injoroi, mos e besoni gënjen. Luftar Reçi u shndrua në vjeshtën e vitit 2020 në të penduarin më të rëndësishëm të SPAK, duke trazuar dhe alarmuar emrat më të njohur të botës së krimit në Shqipëri. Nehat Kulla tremb dhe i vdekur e kishin rëmbyer për borxhin 20.000 euro, por e lëshojnë sa po i përmend emrin e ish të fortit. Është një histori që ngjanë e vjedhur nga kinematografia, por protagonistët e saj janë real i kthyen rrugët e Tiranës si skena të ndjekjes me automjete super të shpejta. Fokusohemi në pjesën e sipërme të gazetës Tema. Akuzat e Enver Hoxhës, Mehmeti dhe Fiqreti ka bërë faje të mëdha.
Rubrika për ditëshme antena brënda familjes, Muli do të njësit për specializim në Hungari. Zgjedhja e presidentit, grupi Berishës, na takon ne, nuk duam negociata për emrin. Vjoj me opinionet, me ro bazë shkruan, armiqtë përbashkët të Sali Berishës me liderët pro-rus që fituan dje. Sali Berisha ka përshëndetur me një entuziazm të papërmbajtur fitoren e kryeministrit hungarez Viktor Orban. Nga Andi Bushati mund të lexoni, fitoria e Orban nuk është modeli që i shërben opozitës shqiptare. Një pjesë e qarqeve opozitare, kryesisht me frymëzim Berishist, janë gdhirë të entuziazmur nga fitoria mandatit e 4 të Viktor Orban në Hungari. E si me tjera opinione, nga Eduard Zalosh një mund të lexoni, mediat, korupcioni, krimi organizuar. Pavarësisht nga opinioni negativ që mund të kenë segmentet të ndryshme të elektoratit shqiptar ndaj medjave shumë segmentëshe në Shqipëri, ato si grup konsiderojnë nga shqiptarët e thjesht si arma më efektive për luftën ndaj korupcionit. Dhe Skënder Minxhozi shkruan, pas një presidence toksike, Shqipëria meriton një kryetar shteti normal. Shqipëria po i drejtohet më në fund momentit kur 5-vjeçari presidentit Ilir Meta po mbaron, ka qenë një mandat presidencial që i ngjan atyre lojrave ekstreme në një park, shkruan ndër të tjera Skënder Minxhozi. Të gjitha opinionet e ditës nga Skënder Minxhozi, Eduard Zalosh, Andi Bushati, Mero Bazi, lexoni në Brëndësi, ne lëm pas numrin e kësaj të martë edhe për gazetën Tema. Vjoj me gazetën Shqiptare. Askush nuk është mbi ligjin, Juri Kim, ku vendi mbështeti reformat. Lindita Nikola me ambasadorin e Shtetet Bashkuarët Amerikës të avancoj procesi vetingut në drejtësi. Sali Berisha takon ambasadorin Çek, PD, Parti e Vlerave dhe e Integrimeve Euroatlantike. Ministri jashtëm Olta Gjaçka krenar për kontributin në NATO. Për të shoqëruar këtë zhvillim, në fakt edhe me foto, është kryetari i kuvendit Nikola dhe ambasadori Kim, ministri jashtëm Gjaçka dhe ish kryeministri Berisha me ambasadorin Çek. Vjoj me opinionet e ditës. Ben Andoni shkruan, presidenti Vučić e vendosi në fron autoritarizmin, Rama po i afrohet. Kjo është le temi edhe pikë pyetja. Po frenojnë çmimet, shkrimi nga eksperti ekonomis Fatos Çoçoli. Ecim tej me zhvillimet në Partinë Socialiste, ndryshime në statut Partia Socialiste ndërpret mandatin 4 vjeçar të kryetarëve të partisë në rrethe. Riorganizimi partisë në Kongresin e 9 prillit. Pandeli Majko merr mandatin e Alqi Blakos, Rama në Berat, por osi kryebashkiakut mbill Pem. I shkryetari debatet në parti Berisha, askush nuk ka të drejt të veproj në emrin e Partisë Demokratike. Ndryshimet, hetimet penale, ekspertët bëjnë thirrje për kufizimin e ligjit shqiptar për përgjimet. Dita e 40 e pushtimit, ajo e djeshmja, rusët po vrasin masivisht gratë dhe fëmijët në rrugët e Buças. Dokumentet ishtë përndjekurit lista re me emrat e 1500 përfituesve. Legalizimet lista re pronarve për Tirana, Rurale 1 dhe Sarandën, publikimi kërkesave për afishim të subjekteve bët për një period 30 ditore, ja si të kryeni aplikimi në Ilbenia për të marrë tapin. Projektet e Bankës Shqipërisë dhe Bankës Botërore, Seiko, çmimet do të përcaktohen nga kozgjatja e konfliktit dhe qëndrueshmëria e rritjes ekonomike. Vjojmë pas gazetës shqiptare me gazetën Dita. Shkrimi kryesor nga gazetën Dita vjen nga Viktor Malaj, shqiptari evropian, evropian në thonjza, gjithsi. Pra Viktor Malaj shkruan shqiptari evropian, ku jemi në shqiptarët 30 vjet pas parullës e duam Shqipërinë si gjithë Europa? A është kjo e fundit, Evropa e kohës Bismarckut? Një analizë për shqiptarin mendje lehtë që zgjedh ta sundojnë ose sharlatan katundesh që politikën e ushtrojnë si mejdan mesjetar ose pehlivan në qytetesh që përpiqen të duken modern dhe shik.
Histori, prilli i vitit 1923, lufta e Selenicës dhe intriga që Mehmet Shehu vrau shokun e klasës. Foltoria antiperëndimore apo dhe proruse është shkrimi nga Mirobaze. Analiza e The Economist pse Ukraina duhet fitoj luftën kundër Rusisë. Detajet vendimi sariten pagat për personelin shëndetësor, mësuesit dhe ushtarakët. Edhe një zhvillim fundit, një analizë që vjen nga Bedri Islami, çfarë do të ndodhë me Bashën, iluzioni që do sjell humbjen e radhës. Do të ketë një iluzion të hidhur në zgjedhjet e pas një vitit pushtetit vendor të lodhur nga qeverisja socialiste, shumë njerëz do të votojnë për ndryshime politike, por jo aq sa për të shënuar kthesën. Në faqen 5 vjen ky shkrim apo kjo analizë nga Bedri Islami. Ne kalojmë së fundi pas gazetës Dita me Panorama Sport. Shohim zhvillime sportive me ndeshjet në futbollin vendas, në kampionatin shqiptar së Paris, që kemi edhe në ekran. Partizani sheh Europën, Laçi e mbyll me sherr. Të kujt fitojnë dhe shkojnë 6 pikë larg Kukësit të vendit të tretë, Bitri duhen kampion. Kurbina si të sërish me frenadore, Shehu kapet me tifozët pas ndeshjes. Vjen me futbollin në vend, po ashtu me ndeshjen e luajtur ditën e djeshme, kryevepër e Edon Hasanit, Kastrioti trondit Vllaznin, Bërdaric ka deklaruar pyesni Xhaferin për krizën. Pra Bërdaric ishtë treneri Vllaznis, në foto është një moment nga ndeshje Vllaznia Kastrioti 1-2, pra dje Partizani ka mundur Laçin 2-1 dhe Vllaznia Kastriotin 1-2 ka fituar Kastriotin në Shkodër, Dinamo Egnatia 0-2, Kukës Tirana 0-0, Teuta Skënderbeu 0-0, gjitha rezultatet e kësa jave futbolistike, jave 27 në kampionatin shqiptar. Talentet U21, pra moshës deri në 21 vjeç, yll në ngjitje, Armando Broja është i 13-ti në Europë. Problemet, licencimet, ja 6 klubet që rezikojnë superioren. Tirana, pushime me grafik, stërvitjet pas dite prej Ramazanit. Dinamo Pezullon 2 rezikojnë 3 roga, ndërshkohen Imami e Bakaj, gjobitet Sofranak, presidenti Bardhi, që nga problem të jesh korekt. Redon dhe Ruben Danaj, padron të goli, 2 vëlezër bëjnë ligjin në Lezhë. Edhe së fundi shohim zhvillimet nga futbolli europian, me ndeshjet e luajtura por dhe Champions që pritet zhvillohet sot. I ndal Bologna pa trener, Milan zhgënjyes, Leao humbëm rast start. Milan Bologna pa gola 0-0 mbrëmjen e djeshme Milani. Le të themi nuk merr aratin për të fituar kampionatin. Champions League çerek finalet City dhe Liverpooli zbresin në fush. Çerekfinalet e Champions, pra kompeticionit europian më të rëndësishëm për klube, Benfica, Liverpool, Manchester City, Atletico Madrid, të dyja në orën 21 mbrëmjen e sotme. Inter, fantazi dhe gola, sekreti i Çalhas, dieta me oriz. Juventus, dizajnatori Rocky, promovon Iratin edhe Allegri e fal. Speciale, pressing dhe loj ofensive, si Xavi, Ringjalli Barçën, pra ringjalli ekipin e Barcelonës. Ishte gjithçka nga gazetën Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasqyra e shtypit për ditën e sotme, numri kësaj të martë për datën 5 prill të vitit 2022.